një rezultat shumë i mirë, duke marrë konsiderat atë se çfarë ka marrë në zgjedhjet e fundit nga 2013-a, 17-a dhe 2021-shi, se 2009-ën s'po e marrim konsiderat duke qenë se ka qenë pushtet. Janë zgjedhje në Shqipëri, nuk janë në Amerikë. Po absolutisht, unë prandaj ne kemi gjithmonë parasysh kontekstin shqiptar. Ne diskutojmë hipotetik, këtu diskutohet apo votohet më shumë personazhi, kandidati, në dhe më pak preferohet, po themi, apo ai pëlqet për programin apo për atë se çfarë artikulon. Ne dim kontekstin social dhe ekonomik që është Shqipëria dhe aq më tepër, pastaj pikpyetja shumë e madhe që vota që do vi nga diaspora, me gjithë respektin edhe me gjithë atë dashamirësinë që priremi të kemi për bashkëkombasit tan, por nuk do jetë votë fshet. Ka një defekt dhe një problem shumë të madh. Po s'na çon ti. Po s'na çon ti. Analizoj pak më vonë votën e diasporës. Po ndoshta do diskutojmë pak më vonë. Ermaq, sa mundsi ka që opozita ta lexoj kështu siç po e lexojmë ne, le të themi hipotetikisht, teknikisht, matematikisht, pa pasur mundësi që ta përballim apo ta analizojmë edhe brenda kontekstit të emrave të tjerë dhe ta përdori këtë si një kapital. Për t'i dhënë ushqim listave të hapura, një lloj benzine që do t'i ndezi motorët dhe do të ketë, le të themi, zjarr në teren për të mbledhur vota. Kjo është strategjia logjike që do ndiqte gjithkush që i futet kësaj loje. Nuk besoj që nuk do jetë kjo strategjia, se nuk shoh një strategji alternative. Atëherë nuk qen ka kaq e pamundur për opozitën që ajo të ketë sukses në 2025-ën, nëse i vim analizës finale dhe qëllimit final që ka ky, që ka i gjithë ky program. Jo, patjetër, e pamundur nuk është. Po asaj lehtë nuk është. Për një qinë arsye që një pjesë të mirë të atyre i përmendëm edhe më përpara. Por gjithsesi është e qartë që këtë lexim që bëjmë ne, bëjmë edhe ata aty se ne bëjmë këtë sepse se po e studiojmë nga jashtë etj, po ka personat ata janë gjithë karrierës që aty janë duke bërë kështu llogarisht. Do më ka rënë rasti të njoh pak ta strategët elektoral të partive politike. Dhe të siguroj që i marrin jashtëzakonisht seriozisht këto gjëra. Pse kjo? Nëse ne marrim ulemi bëjmë një emision këtu. Dhe ka pas persona brenda PS-s dhe PD-s që merreshin, domethënë s'po themi 24 orë, merreshin gjithë ditën e punës për vite e vite me radhë me këtë çështje. Atëherë, në qoftë se ka, sigurisht që ka njerëz që i bëjnë këto analiza që ne i bëjmë nga një studio televizive në teren tek opozita, sa mundësi ka që ne ta shohim që tani se cila do të jetë në një lloj forme një pjesë e strategjisë politike të opozitës për sukses. Po, në parim kjo është mënyra se si funksionon. Do të kemi parasysh që kalkulimet që bëjnë ata që marrin vendimet përfundimtare nuk janë të gjitha kalkulime shifrë. Domethënë kalkulime shifrash janë, por ka dhe elemente të tjera të cilët futen aty brenda. Po, për shembull, di një rast unë që po themi ishte rast i supozuar tani, po ishte dikush brenda njërës prej dy partive kryesore politike, i cilit njerëzit aty rrotull thonin gjithë që ky i ka shit zgjedhjet në qytetin e vet. Dhe në fakt është e qartë që këtë gjëra i dëgjonte edhe shefi më i lartë. Në zgjedhjet e ardhshme ishte prapë njëti person që vazhdonte dhe ishte drejtuesi asaj situate të tjera. Ne nuk llogarisim faktorët që luftojnë partinë nga brenda. Patjetër, nuk llogarit. Ne llogarisim të gjithë në një me objektiv të qartë. Nuk llogarit do strategjit, nuk llogaritet edhe elementet e lojalitetit, besnikërisë, raportet e pushtetit nga brenda, se ndoshta dikush mund të marrë më tepër vota, por nuk është i preferuar i kryetarit. Nuk është personi i cili ose është një person i cili eventualisht po t'i forcohen pozitat me vota nese pas nese mund të jetë një konkurent ose pjesë e një grupi rival aty brenda kundërshtar etj etj. Domthonë prandaj them që nga pikpamja logjike, strategjike, po të ishin gjëra thjesht matematikore do funksiononin perfekt kështu. Por në fakt shpesh nuk funksionojnë kështu sepse janë gjithë elementet e tjerë, kalkulimet e tjera politike që bëjnë që elementi matematikor nuk është se zhvlerësohet, por relativizohet, nuk funksion, pa, relativizohet nga logjikat e tjera që vinë. Dhe nuk kam mungesë logjike në këtë lloj relativizimi strategjisë, sepse nuk bëhet thjesht për irracionalitet, por bëhet për një racionalitet tjetër, elementet e cilit ne nuk i kemi të gjitha në zotrim, po i di vetëm ai që ka çelçat e partisë në dorë. Dhe përveç kësaj jo të gjithë ata që antarë të një zinxhiri të gjatë që duhet i sjellin suksesin opozitë kanë një mendje dhe i kuptojnë gjërat njësoj. Edhe diçka më fal. Dhe ta mbaroj Ermali do vi. Ke edhe një element tjetër, ke edhe gabimin njerëzor, kalkulimet e gabuara. Se ne po themi këtu ne marrim të supozuar që merr dikë një personazh
që do të cilte vota e tjerë të tim personajin e merë, po mund të rezultoj që personajin është dështim. Totalisht i pa afë për të marë vota. Sidomos kërë është një personajin ri, mund të shkëllqej, por dhe mund të dështoj totalisht, ose mund tjetë tjeshtë një mesatare që nuk funksionon. Do të thënë, ka shumë elemente që e bënë që... Këto elementet e tjera e bëjnë me interesante garen, sepse për ndryshe, s'do kishim nevojë me prit zgjedhje. Do ulishim tu, do nxirim rezultatin e zgjedhjeve ne dhe themi hajde të vi dita dhe të shpi... Jo, me llogarinë tonë të ftohtë të shkëputur nga gjithë faktorët, opozita fiton edhe fiton 7-1. Të problemi është që ne po mundohemi të kushtojmë hapësirat. Me këtë që tha Armali tani më kujtoi historinë e një kandidati në zgjedhje 2021-shit, kandidati opozitës, i fortë shumë në zonë dhe person influent, por për shkak të keq edukimit të votuesve të tij, doli shumë keq me votën preferenciale. Nuk u shpjegoi se si do duhet votë, pra nuk i edukoi votuesit e tij. Doli shumë keq me votat preferenciale, pra. Nuk gjendas votat e veta, thua. Jo, dhe këto votat preferenciale aty ju dogjën, ai prodhoi mandat për partinë, por ama vet ngeli jashtë listës, sepse ishte poshtë listës fituese dhe vet prodhoi mjaftueshëm vota për partinë, por vet nuk u bë deputet. Qartë. Ne duam të kuptojmë që kemi raste plot nga këta. Patjetër, ne nuk duam të mendojmë që është e pamundur gjithmonë nëse edhe opozita do të fitojë në disa sekonda dhe doja të konkretizoja me fytyra dhe me emra atë që çfarë tha Ermali, sepse ndoshta unë kam lirinë retorike pak më të zgjeruar për shkak të profesionit. Do t'i thuash me fytyra dhe me emra? Sepse nuk shpjegohet që drejtuesit politik të Partisë Demokratike, ato që njohë ndoshta më mirë, janë po të njëjtit të zgjedhjeve të kaluara. Pra, kur nuk kanë arritur suksese, ti nuk ke pse i vendos sërish në të njëjtat pozicione. Dhe nuk shpjegohet sepse në 80% të drejtuesve politik janë drejtuesit politik të Lulzim Bashës. Dhe ti i rinovon. O kanë qenë Lulzim Bashës, ose kanë qenë fare Lulzim Bashës. Më pak se të në zgjedhjet e përparshme dhe për ta konkretizuar atë që ti hum po prapë vendos aty do thotë një gjë tjetër. Më kupton? Qartë. Pra,